ende asnjë shenjë nga shtëpia e Bardhë për pranimin e humbjes. Presidenti është ende i përfshirë në procese gjyqësore për zgjedhjet, tha sekretarja e tij e shtypit. Por para deklaratës së saj, Republikani Mitch McConnell, udhëheqësi shumicës në Senat, theu heshtjen e tij të gjatë dhe përgëzoi presidentin e zgjedhur Joe Biden dhe Zëvendës Presidenten e zgjedhur Kamala Harris për fitoren. Sistemi ynë i qeverisjes ka proceset e tij për të përcaktuar se kush do ta bëjë betimin më 20 janar. Kolegjit Zgjedhor e tha fjalën e tij. Të hënën, antarët e Kolegjit Zgjedhor konfirmuan zyrtarisht fitoren e zotit Biden me 306 vota elektorale. Presidenti Trump ende nuk e pranon se ka humbur. Këto zgjedhje ishin një mashtrim, u shpreh ai. Ndërkohë që të hënën broma u akuzua ashpër nga zoti Biden për një sulm të papar ndaj demokracisë. Ky është një qëndrim ekstrem që nuk e kemi parë kur më parë, një qëndrim që refuzon të respektoj vullnetin e popullit, refuzon të respektoj sundimin e ligjit dhe kushtetutën. Presidenti Trump vazhdon të hedhë pretendime të babaza për mashtrim të votuesve, pretendime që mbështetësit e tij besojnë. Ata u mblodhën gjatë fundjavës në Washington. Kjo nuk është republikë bananësh, ne duhet të rregullojmë zgjedhjet, thot kjo mbështetëse zotit Trump. Një grup republikanësh në dhomën e përfaqësuesve thonë se do të përdorin seancën e Kongresit më 6 janar për të shpallur zotin Trump fitues me një akt simbolik. Më shumë se sa një përpjekje e fundit për të përmbysur zgjedhjet, kjo është një mundësi tjetër ku disa anëtarë të Partisë Republikane të demonstrojnë besnikërinë dhe përkushtimin e tyre ndaj zotit Trump dhe trumpizmit, thot William Howell i Universitetit të Chicagos. Presidenti Trump dhe aleatët e tij kanë ngritur 60 padi gjyqësore. Në asnjërin prej tyre nuk kanë dalë me prova për manipulime në masë. Every single state official responsible çdo zyrtar shtetëror përgjegjës për zgjedhjet, madje edhe prokurori i përgjithshëm William Barr, kanë thënë se nuk ka patur mashtrim. Prokurori i përgjithshëm Barr pranoi se Departamenti i Drejtësisë që ai drejton nuk ka gjetur prova për manipulime në shkallë të gjerë. Ai nuk gëzon më mbështetjen e zotit Trump, edhe të hënën njoftoi dorëheqjen.